Okay, Shtuni, me që përmendët ambasadorin, ndrojmë pak temë, ndalemi pak tek mandati i ambasadorit Juri Kim, e cila e përmbylli me një konferencë për media ku bën një analizë të gjithë punës së saj në Shqipëri gjatë këtyre 3 viteve. Nuk e di nëse mund të bëjmë edhe ne një analizë për punën e ambasadorit Juri Kim. Shtuni, nuk e di si do ta vlerësonim. Shiko, un kam pasur kënaqësinë të takohem edhe të bisedoj në një mënyrë ose një tjetër me pothuaj të gjithë, nëse jo të gjithë ambasadorët që kanë shërbyer në Shqipëri, ambasadorët shqiptar, ambasadorët amerikanë që kanë shërbyer në Shqipëri prej kohës kur janë rilidhur marrëdhëniet në 91-shin. Mund t'ju them me bindje të plot se dhe kjo është bindja ime dhe opinioni im personal. Se ambasadorja Juri Kim është një prej atyre që ka pasur më së shumti në zemër fatin e Shqipërisë dhe shqiptarëve në mënyrë të çiltër dhe ka qenë mjaft e drejtë për drejtë. Kjo kuptohet që ngajherë nuk të bën të bësh miq. Si ka qenë thoshte Platoni, askush nuk bën më shumë armiq se ai që thot vërtetën. Kështu që duhet kuptojmë që ai që do vërtet të mirën t'i thotë gjërat në sy, dhe unë mendoj që zonja Juri Kim, ambasadorja Juri Kim, ka qenë nga ato ambasadore që nëse vërtet kërkon që të arrish diçka, duhet t'i dëgjosh. Dhe bile edhe dje e tha, neve duhet të përballemi me të ardhmen, neve duhet shikojmë nga e ardhmja. Do të thënë ajo ishte një farë mënyrë mesazhi, le të them, i gjithë tre vjet e gjysëm misionin që e ka pasur aty për ta pozicionuar Shqipërinë mirë strategjikisht në drejtim të ardhmes, duke pasur parasysh edhe fokusin e jashtëzakonshëm që ishte për reformën. Këtu duhet ndalë se reforma drejtësi është pika kyçe e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por dhe Bashkimit Evropian. Po sigurisht, ishin tre prioritete që i ka parashtruar prej fillimit ambasadori Kim: demokracia, siguria dhe bashkëpunimi ekonomik. Dhe pikërisht reforma në drejtësi është kritike, është për demokracinë, për sigurinë, bravo, dhe për bashkëpunimin ekonomik. Nuk mund të ketë asnjë nga këto, nuk mund të ketë arritje në demokraci, në siguri, bashkëpunim ekonomik, nëse nuk ka reformë në drejtësi, reform të mirë fillt, jo vetëm reform si bojatisje të fasadës, dhe une pash që edhe dje e përmëndi në gjatë konferences se korupcioni vazhdon të jetë një problem esencial dhe gjykatësit dhe prokurorët duhet të jenë me integritet më të lartë, ka akoma deficite të konsiderueshme sa i përket këtyre problemeve, dhe prapë po e them, do më thënë, mendoj që ambasadorja ishte një person në funksionet e veta, dhe do të kemi të qarë që një ambasador nuk vjen me pozita personale ose me qasje personale, nuk ka një agent personale, se shpesh kam dëgjuar loj interpretimesh të qala. Ambasadori përfaqëson presidentin dhe përfaqëson departamentin e shtetit në çdo vend, dhe mendoj se ambasadora Juri Kim ka qenë një ambasadore e dedikuar dhe një person që kur vërtet kërkonte të kuptonte vendin duke u lidhur dhe duke folur drejt për drejt me popullin, me njerëzit, dhe jo thjesht duke fluturuar me helikopter në nivele të larta thjesht për të kryer detyrën, se ka lloj ambasadorë. Unë mendoj që zonja Juri Kim ka bërë një punë e cila do të thënë ka vlerë dhe do të shikohet vlera, dhe mendoj që për vetë edhe faktin që do të rije angazhuar me Europën dhe me Ballkanin për shkak funksioneve të reja që ka, mendoj se do të ketë vazhdimsi qasja e saj në drejtim të prioriteteve që i kemi përmendur më parë. Okej, Shtuni, e di që ke angazhime të tjera.